13 pikë larg vendit të dytë 10 javë përpara fundit. Janë një diferencë frikshme. Tirana nuk një rival, nuk bën as kompromise me veten, por vion e qet marshimin drejt titullit kampion. Ti rëmbesh titullin Bardhë Bluve në këto kushte duket thjesht një mision i pamundur. Ekipi i shehet me qetësi dhe eksperiencë po kalon një nga një të gjithë rivalët. Të fundit që u dorëzuan pa kushte ishin Dinamo Vitet e Vanolit. Tirana kërkon të bëjë një mbyllje perfekte fazës së tretë, teksa do të përballen me Kukësin në transfer, me shumë dosi në stadiumin e ri Kukës Arena. Shehi dhe stafi i tij kanë kohën e nevojshme për të përgatitur si duhet këtë transfer, pasi fillimisht meritojnë disa ditë pushim për shkak të angazhimit të kombëtarës. Fill pas Kukësit, Tirana përballet me ekipet e fundit në renditje. Në këtë pikë të sezonit, këto janë dhe përballet më të sikletshme. Për këtë arsye dhe jo vetëm, askush në shtëpinë e Tiranës nuk feston përpara kohe. Fakt që e konfirmoi dhe presidenti Alili pak kohë më parë në News 24.